Mirë se erdhët. Përshëndetje, po thotë. Përshëndetje, përshëndetje. How are you and you? Po thotë që ti e vete. Mirë, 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 faleminderit. All your family, children, cousins. A jeni tonë, po thotë me familje. Po, mirë, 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 faleminderit. Ë ë Prej është ky djali? Prej kujt, po thotë është ky djali. I am Emin from Ferizaj. Është Emini prej Ferizajt. Po, amo, po vjen mirë që e paska dhe emnin tonë, kështu po si nacionalitet, po më intereson me di. Vjen mirë që e ki emnin Emin edhe që... Po, hiç mos ja përkthe vëlla se shqip jeto ja. Për kështu që unë po get shqip po mirë. I am Albanian from Ferizaj. I live here at street of Varushi. Po, ani shumë mirë. Po, po më vjen shumë mirë që një nacionalitet i huaj që është i vendosur në Ferizaj, po don me ardhë edhe me ble banesë te Makropusi. Pi vjen mirë që dikush i huaj. I'm Albanian, I'm Albanian. A, shqiptari këtu ujtë. Po, a muj unë që shtë me fol English because I can express myself better in English? Ani graja, po, vallai graja, ani, po pse jo. Për banesë i interesu ma? Yes, I'm interested because I heard that you are very qualitative in buildings. Po thotë i keni banesat e mira me marrë. Po, ani, Emin, e kontratën nëse e bojnë, a nëse mirën vesh. Po, nin ky, veç. Po, e nëse mirën vesh, kontratën, a ki qef me ta bo anglisht a shqip? Both. Ja, mos fol ashtu. Ja, mo, nuk të thonë kes diçka, është të thonë anglisht e fjolla both i bie dyjat. A, dyjat, ani, po, më po, ani dyjat. Ani, kisho, a po doni me u spjegu pak, Emin? Po thotë, a po do me pa banesën? Për ai koft, like, you know? Po thotë, për ai na koft, Yes. po është hajr. Ani, hajde, hajde ti kqyrim një herë, Emin e tani kqyrim.